të nderuar delegat, të gjithë juve që keni duruar deri në këto kohë të shtyra të pasdites, nderuar qytetarë shqiptar që na ndiqni nëpër mjedis, i nderuar kryetari Basha, në këto kohë të trazuara, kur pesha e halleve dhe shqetësimeve asfiksojnë familjet shqiptare, përditem tepër, e duke huazuar paksa nga terminologjia sportive e Belindit, pas kampionatit futbolit europian, interesi publik i shqiptarve është tek kjo sall, është tek Partia Demokratike, sytë e publikut shqiptar janë drejtuar këtu, si shpres, apo si e vetë një zgjidhje, në fakt jo pak rëndësi ka për momentin, s'pari do doja në këtë pik të adresoj një falënderim, dhe besoj që është një detyrim etik për këdo që ka drejtën dhe privilegjin për t'ju drejtuar demokratëve shqiptarve nga kjo sallë, nga kjo foltore, t'ju përulem e t'ju drejtohem pikërisht me këtë falënderim të thellë për sakrificën, për angazhimin, për përballjen pothuajse epike të 25 prillit, pavarësisht rolit, pozicionit, hierarkis, intelektual as i përmarës, student apo kontribus historik, zonjë, a zotri, e falënderimi nuk shkon thjesht dhe vetëm si një detyrim etik partiak, por mbi gjitha si një mirënjohje njërzore. Mirënjohje njërzore që në momentet pëtila, kritike, të vëndit, morën reziku në sy, e u përballën me një luft të pabarabartë. Të armatosur vetëm me moral, me asgjë tjetër. Me moral dhe me kërkesën për dinjitetin njerëzor. Në këto kohë, përzishme për demokracinë. Do doja të falenderoja simpatizantët, ata njerëz të cilët, kur momenti thret dhe zgjedhje, vinë e afrohen pranë Partisë Demokratike. Do doja të falenderoja edhe të zhgënjërit socialist, paktën se cili nga ne që kemi qenë drejtues politik apo kandidat, ka pasur mundësin që shumë të zhgënjër socialist që vinin me droje, trembur, natën, mbrëmjeve, për të mos i parë pushteti, e për të thënë do të votojmë për Partinë Demokratike. Ky është një fenomen, ky është një fakt që na ka ndodhur gjithve. Ja kemi për borsh, t'ju themi një falenderim. Një falenderim të gjithë atyre, 65.000 afërsisht votues të qarkut FIER, që në 25 prill votuan për ndryshimin. Nuk e them për të bërë një analizë. Shifrat janë ato që flasin vetë, geja sa po ma tha pak më parë. Shifrat do duhet të jenë ato që flasin vetë, po në fakt një analizë tjetër, jo krasimore, 2017, 2013, 2009, jo. Ne do duhet bëjmë një analizë tjetër me atë se çfarë arritëm në këto kushtet pa barabarta në 25 prill. Për të parë, një gjë akoma më të rëndësishme. Ekzistencën e nervit politik të shoqërisë shqiptare, e para dhe e dyta. A e shofi, a e shef shoqëria shqiptare ende. Andoshta akoma më shumë, si derën e vetme, si shpresën e vetën Partinë Demokratike, ka sens të bëjmë këtë. A, përkori, 65.000 votat, si do me qenë të qarkut FIER, në fakt e solën një efekt. Fosilin politik, Partisë Socialiste, Partisë Komuniste, Gramoz Ruçi, nuk e kemi ma. Një nga arsyet, ka qenë edhe kjo. Të gjithë përjetojmë sot dhe prej disa vitesh, momentin historik që kalon Shqipëria, me varfrin e ulur këmkryq, me mungesën e shpresës dhe të zgjidhjes, me dëshpërimin që ka kapluar rinin shqiptare, si dhuratë pamerituar që kohët moderne ja kanë përplasur fytyrës pa asnjë mundësi alternative. Është historik ky moment i Shqipërisë, sepse largimi po shihet si e vetmja mundësi shpëtimi nga humbja e shpresës, që pushteti 8 vjeçar shpalos për ditë me arrogancë dhe pandjeshmëri njerëzore. Është historik. Si asnjëherë më parë, sepse pasiguria është ajo që mbretëron në çdo cep e për çdo pjesë shoqërisë shqiptare.
është historik. Edhe pse, si asnjëherë më parë, por se krahasuar me simptomat e 90-s, shtypja e pushtetit, azgjësimi i lirive njerëzore, është i njëjti në frymëzimin e thelb me atë të para viteve 90. Është sot, ka qenë para 3 muajve, ka qenë për këto 8 vite. E me këtë panoram, a bilanc lufte, quajeni si doni, u prezantuam ne. U prezantua shoqëria shqiptare në 25 prill. Ishte kjo fush beteja me të cilën demokratët ishin thirrur të udhëhiqnin ndryshimin. Ajo që ka ndodhi në 25 prill në fakt është ende e freskët për gjithë ne. Ndoshta është paksa herët për ta quajtur histori atë se çfarë bëm ne, por në këtë skenar krimi ndaj demokracisë, mos harrojmë 622.000 zemra, shpirtra, shqiptarësh votuan për ndryshimin. 622.000 patriot u përballën me këtë të keqe, duke dhënë para zgjithësh provën më të fortë, të asaj pyetje që ngrita pak më parë. Nervi i shoqërisë shqiptare për të mos u pajtuar me të keqen, madje për ta luftuar atë, për ta bërë ndryshe këtë vend, është gjallë. Është gjallë, është dhe më i fortë se kurrë. Kjo nuk duhet harruar asnjëherë. E nuk duhet harruar as fakti se ishin demokratë. Ishte PD-ja ajo që i priu kësaj përballje. Shpesh të anatemuar, ne demokratët. Shpesh të keq kuptuar, të sulmuar, po doni të provokuar. Megjithatë, e kush e ka thënë, me shpresë që lufta për dinjitet, e për liri, e për demokraci, paska qenë kaq e thjeshtë. E përsëri, 622.000 shqiptar e bën ndryshimin në vetvete. E më shumë se kaq. Madje gjysma aritmetike e shqiptarve ishin dhe sot janë shumë më të gatshëm për të përballur me regjimin. Nuk ishin zgjedhje. Asgjë nuk ishte lidhje me demokracinë. Që në momenti kur në fushat skërmitja e dhëmbëve të pushtetit detyronte prindrit të votonin pushtetin nën kërcënimin që kalon tek fëmijët në shkolla për detyruar prindrit nga falangat elektorale të zyrave arsimore. Ka ndodhur në lushje. Që në momentin kur sulmohet barbarisht biznesin ndershëm fermer e me të urdhër të vetë zvëndës kryeministrit Erjon Braçës, arrestohet si që ndodhi në Divjak. Që në momentin kur kompania më e madhe e naftës Alpetroli, apo kur gjitha bashkitë e qarkut fier detyruan të ngratët punojnës të tyre të coptonin pagën në 2 apo në 3 për t'u adhën disa të punësuarve antiligj dhe duke i fyrë këtë mënyrë thjesht dhe vetëm për t'u zhvatur votën. Që në momentin kur për t'i hedhur si, për t'i hedhur ki syve qytetarëve të fierit, ndërtohet me investime të huaja, qartësisht elektorale, e në mes të fushatës një spital. Me arrogancën dhe me prepotencën që regjimi ka. Edhe me idenë që do të bënte ndoshta mrekullin, në fakt për shpirtin e demokracisë që lëngon në këtë vend. Që në momentin, kur një përbindësh korrupsioni, Roskovec, ndan parat e krimit dhe korrupsionit për të bler varfrin, që në momentin kur kriminel të veshur me rrobën e OSHE-s vërdallisën natën për të bler votat e fjerakve, që në momentin kur drejtues të policisë Divjakës bashku me pushtetar lokal shpërndajnë paran natën para zgjedhjeve, si që ndodhin Divjak, që në momentin kur kriminel fatkeq, ata të cilët janë lushnje, anfier, përfitojnë tendra, parat dhe pronat publike. Inocenca, naiviteti i Petro Koçit e tha, dy ditë më parë, e pohojnë dhe vetë tashmë. Që në momentin, kur në duart e policisë dhe të prokurorisë, plot 94 kallëzime penale për shkatrim të procesit zgjedhor, shifen si një patate e nxehtë për t'ia kaluar njëri tjetrit, ka kaluar 3 muaj, nga i moment dhe asnjë përgjigje. E pra, zgjedhje nuk ka. Votë të lirë nuk ka. Demokracia është thjesht një mirazh.
ka thjesht një regjim. Kjo është ajo të cilën nuk do duhet të harrojmë. Ka një regjim të krimit ngritur në pjedestalin e pushtetit. E në këtë rast, edhe sistemi i vlerave dhe i vlerësimit është tërësisht tjetër. Vlera dhe maci tyre janë sigurisht shifrat krahasime 2009, 2013, 2017, por mbi të gjitha në këtë situatë ku jemi sot, i vetmi parametër vlerësues është kurajo civile për të përballur. Nuk ka të dytë. Në fakt, përballë kësaj skëterre dhe katrahure zgjedhore, që asgjë nuk e lidh me demokracinë e shekullit që jetojmë, atë që pretendojmë në fakt, janë plot 622.000 shqiptarë që i rezistuan kërcënimit, flakën frikën, përbuzën, joshjen dhe tundimin. Ne mund të eksplorojmë. Mund të eksplorojmë hapjen e kemi bërë për para. Mund të eksplorojmë ndryshimin e statutit, sa po e bëmë, kemi bërë herë të tjera, i veprim edhe rutinor mund të quash. Ndryshimin e seksionit, grup seksionit, kryesis, e tjera. Rithemelimin po të doni ju. Madje, ne jemi gati të bëjmë çfarë do lloj sakrifice për të rrëzuar regjimin. Megjithatë, eksperienca, doktrina, memoria, tregojnë që regjimet rrëzohen vetëm me një mjet, qëndres morale, moralitet në politik, atë se çfarë bën të paktën 622.000 shqiptar në 25 prill. E pra, ky është leksioni më i madh moral, që shqiptarët i dhanë politikës, në fakt thuhet politikës, por me shumë gjasa na i kanë dhënë vetëm ne, demokratëve. Dhe ne jemi të destinuar, pas një rrugë shpëtimi, ta ndjekim këtë udhërrëfim. Këtë udhërrëfim që shqiptarët na e dedikuan, është barra dhe është përgjegjësia jonë ta çojmë deri në fund. E në fakt, këtë jemi përpjekur të bëjmë dhe 4 vjetet që kaluam. Ndoshta kemi qënë të tunduar për gjatë ati 4 vjeçari që kaloi, me andrat dredharake të lojës politike, të ruajtjes mardhënive të mira me partner ndërkombëtar, të tërheqjes në njëherë, pse jo, në shenjë buon sensi, me shpresën e mirë kuptimi dhe të kuptimit real të asaj çka i dhëm këti vëndi, të tila kanë qenë aksionet dhe aktet e mëdha politike, që nga diga mandateve, që nga bojkoti zgjedhjeve dy vjet më parë, jo si shenjë tërheqje, jo si shenjë lodhje, jo si shenjë mungese, guximja, fantazie politike, jo, as edhe si provokim për të razuar qetësinë e rreme të stabilitetit brish shqiptar, jo. Por ka qenë një kamban alarmi, një kamban alarmi për veshët e atyre që duan të, me kanë dëshirë në fakt, të dëgjojnë, që ky vend, pak nga pak, para syve tanë, para syve të gjithve, u shëndrua në një regjim me plot kuptimin e fjalës. Mani mëndë, shumë njerëz në anate muan. Nuk na kuptuan. Na keq kuptuan, madje. Por se ajo që ka ndodhi në 25 prill, është prova, më e dhimshme, se ajo që ka paralajmëruam ne, me kosto po do dorë ju, e çfarë nuk do donim të ndodhme, tashmë është realitet, fatkeqësisht. E bëm atëherë atë aksion dhe ato akte nisur nga djesit qarta, morale, me shpresën e vakët, se do kishte miq e dashamir. Do të kthjelloj shikimi, arsyeja, për të kuptuar. E pavarësisht se cili ishte reagimi i miqve dhe dashamirve, në fakt, ishin shqiptarët. Ishin shqiptarët që në prill, në 25 prill, treguan se moralitetin politik shpërblen. Po doni krasua rezultatin e 25 prillit, me të gjitha, ato që farë përkëshuava më sipër dhe që kemi ndjerë të gjithë, krasuar me 2017 e 2013, 2009 po të duan. Kjo ka qenë, kjo është, dhe do tjetë rruga e drejtë, sepse është e vetëmja. Do doja shumë të kishte rrugë të tjera, më elokuente, më elegante, rrugë të prodhura nga katedra, po sa mirë do ishte, po në fakt, fati politik da ka përcaktuar pikërisht të drejtim. Kësaj duhet i qëndroj. Çdo digresion tjetër nuk do të ishte gjë tjetër, vetëse fundi jonë.
Pas asaj çfarë Shqipëria përjetoi në 25 prill, pas atij zhgënjimi, trishtimi, zëmrimi legjitim që mbizotroi, shumë kush mund ngrej pyetje për të ardhmen. Është mos e legjitime. E ndoshta është një sport kombëtar që pas zhgënjimeve ndaj pritshmërive të mëdha të ngritura mbi të gjitha prej demokratëve dhe shoqërisë shqiptare që mori në sy rrezikun për të përballur, të ngrihej pikpyetje. Shigjetime, doni qortime për opozitën. E pavarësisht se brenda nesh, gjithë se cili këtu, e ndjejmë sensin jo realist dhe jo të ndeshmëris të këtyre vlerësimeve, si që në ndjej paktën, ne do duhet të shohim, pse jo, me pozitivitet, të gjitha flukset e shoqërisë shqiptare. Ato mund t'jenë zemërthyer me ne, e kjo për shkakun e vetëm, e këtu do t'jetë pozitiviteti, sepse shohim pikërisht vetëm tek ne, tek Partia Demokratike, rrugën e vetme të shpëtimit. Ne duhet kemi maturin, durimin për ta perceptuar si kërkes, apo një nevojë të ecme për ndim, që Shqipëria të dalë nga katra hura, të dalë nga kjo situatë ku e ka zhytur pushteti dhe regjimi. Ata po kërkojnë prej nesh, vetëm prej nesh, e në fakt, për gjatë këtyre tre muajve pas zgjedhor, ka ndodhur më e çuditshmja. Pushteti që ka vjedhur nuk zon. Pushteti që ka vjedhur nuk frymzon. Pushteti që ka vjedhur thjesht vëzhgon. Vëzhgon dhe i trembet forcës son. Forcës së shumicës së shqiptarëve. E nga ana tjetër, ne, Partia Demokratike, në kushte as pak të favorshme, respektuam demokracinë e brendshme, kalendarin, rregullat, të drejtën për të zgjedhur e për të zgjedhur. Ndoshta vërtet po, me pak kundrakohë, por se detyrimet thelbësore të demokracisë brenda partiake në çdo kohë duhet respektuar. E në fakt, demokratët dhe pjesa më e lënduar nga masakra zgjedhore 25 prillit ditën dhe gjetën forca brenda vetes të japin leksionin e madh maturisë dhe shoqërisë shqiptare. Jemi në regjim. Regjimi përmbyset me përballje, përballja ka kosto, përballja është e vazhdueshme. Ashtu pra, si pa e kuptuar, demokratët kanë dhënë leksionin më të madh, e ndoshta të vetëm në këtë situatë. Mjeti i vetëm për të përballur regjimin është qëndresa. Është rezistenca. Është persistenca, pa u lodhur, dëshpëruar, pa u trishtuar. Qëndres duke u mbështetur tek morali, tek vlerat themelore të demokracisë. E drejta e votës lirë të shqiptarëve është frymëzimi, është aspirata, synimi në fakt i kësaj betaje. Kjo është dhe duhet të jetë edhe aksioni politik ynë tashmë. Jo vetëm i opozitës, jo vetëm i Partisë Demokratike, por i vetë shoqërisë shqiptare. Tashmë, ajo çka deri pak kom parë, po doni dhe tre muaj më parë, mund konsideroj si luft, si betej, luft dhe përpjekje për marë qeverisin të ke fundit, tashmë është shëndruar. Është luft, është betej për rikthimin e demokracisë. Diçka më e madhe, diçka më sublime, që na përfshin jo vetëm ne, po shumë të e për gjithë shoqërinë shqiptare. E ne ja kemi për detyrë që ta shëndrojmë në mision të shqiptarëve të ndershëm e patriot që t'i bashkojnë kësaj kauze. Duhet jetë dhe do t'jetë në fakt ky shërbimi më sublim që ne kemi mbi supe. Qoftë ai edhe i fundit shërbim. E në këtë mision, çdo kush është i mirëseardhur. Çdo kush që merë në sy sakrificë, sepse sakrificë do t'jetë. Çdo kush që refuzon regjimin, do të gjetë demokratët tek PD-ja bashkulltarin, partnerin, të ngjashmin. Çdo kush që ka spaku një arsye brenda vetes për të ndryshuar vendin, e unë besoj që shumica shqiptarëve e ka të paktën një arsye të tillë. E pra ne sot nisemi në këtë rrugtim. Nisemi ballë lart, në fakt. Të ndërgjegjshëm për vështirësitë, të qartë për sakrificën. Shpesh
në këto rrugtim mund të mos mirë kuptohemi. Mund të mos mirë kuptohemi nga miqtë, ndoshta do të mos mirë kuptohemi nga miqtë. Por e rëndësishme është trokasim në zemrat e shqiptarve. Sepse miqtë e mi për demokracinë, e për verat e dinjitetit njërzor, për lirin dhe për vokacionin perëndimor, në fakt, vlera për cilat kjo parti ka lindur, ja vlen të sakrifikosh. Ja vlen të sakrifikosh e po tjetë e nevojshme e të vdesësh në këmbë. Zoti bekoft demokratët, Zoti bekoft patriotët, Zoti bekoft shqiptarët dhe Shqipërinë. Shumë faleminderit. Faleminderit Zoti Ali Beaj. Fjalën e ka Zoti Bujar Leskaj, përgatitet Zoti Helidon Bushati.